Je dakord me ndryshimin e ligjit në komisione? Nuk je, sepse unë e di si e mendon këtë gjë. Je dakord për gjithë, po themi, pushtetin që ka shtrirë Dirama? Nuk je dakord. Pse duhet që domosdoshmërisht një protest kombëtare që thirret nga opozita ta konsiderosh për një person të vetëm, pra për Berishën, kur ok, ma Berisha po, Flamurnoka po, si pas Jush ose kujdo tjetër, Luciano Boci ok, Albana Vokshi ok, dalin për Berishën. Ti mund dalësh si opozitar për vetën tënde? Apo ti jeshe të lidhur si imazh në këtë protest vetëm Berishën dhe mendon që bëhet vetëm për të? A natyrisht, protestën e njoftoi Berisha nga kati 8, dhe ai thad në datën 20 do të zhvillojmë protestën, tha, ku njoftoi bashkimin opozita dhe bashkan qenë, nuk është se u bashkuan sot, është njësoj si një çift, që janë të fejuar, frekuentojnë, madje kanë lindur dhe indianë dhe pastaj bëjnë ditën e dasmës. Kështu ishte edhe punë bashkimit të këtyre. Pastaj bëjnë dasmën. Edhe thonë njerëz u martuan. Ata aty kanë qenë, kanë lindur dhe një kalamar. Edhe puna e këtyre. Tani, protesta u njoftua nga Zoti Basha, nga Zoti Berisha. Por ama në një protest ku SPAKU quhet organizat terroriste, organizat kriminale, ku Shtetet e Bashkuara të Amerikës quhen, do të thënë, anatemojnë, edhe krijohet ai fjalori i tij, do të thënë, anatemues, ku ngrë valën anti-amerikane midis militantëve të tyre. Unë nuk mendoj që një nga aleatët e Zotit Berisha, që është Zoti Fatmir Mediu, për shembull, mendon të njëjtat gjëra që mendon Berisha për amerikanët. Por çfarë bëjmë tani? Mediu është shumë pro-amerikan. Çështja është këtu, mund të jesh shumë pro-amerikan. Për kauzën dhe opozitën dhe shumicën dhe frymën dhe gjithçka, mendon që ai është grupimi i duhur, pra nuk do lidhen shumë personi. Ka bërë protestën. Protestën e ka njoftuar Sali Berisha. Dhe tani mos bëjmë ta kapim veshin e djathtë me dorën e majtë nga brapa kokës. Ideja është, kjo është e vërteta. Edhe vërteta tjetër është, kur u thirr protesta? Protesta është thirrur në momentin kur Zoti Berisha filluan t'i binin numrat. Kur u izoluan në shtëpi, ai kuptoi që një pjesë e mbështetjes së vet po i largoheshin. Tani ai kërkoi, natyrisht, Berisha është një kafshë politike në kuptimin filozofik të fjalës. Okay. Dhe ditë kapi situatat. Dhe natyrisht, ajo shumicë që ka ndaj Berisha është e tij personale. Shumë pak vota kanë ata që janë aty rreth rrotull. Mund të ketë dhe figura pra Berisha që në nivel lokal ose në zonë e tij ka vota. Por përgjithsisht njerëzit që kanë shkuar aty kanë shkuar kryesisht për Berishën, sepse ju bashkuan fortores vet apo jo. Kështu që ai në moment që u izolua, u vure që filluan të largoheshin njerëzit mbështetësit e tij. Sepse e testuan në protestat që bënin para parlamentit. Testuan në tek rrugica, apo jo, Mustafa Matoidi, kishë pak njerëz. Tani do bëjnë, duke qenë se ju vajti gazbari dhe e trumbetuan fort këtë lloj bashkimi që ata bashkan qenë, mendojnë se do të kenë më shumë njerëz. Jo, unë nuk shkoj në protestat që bën Sali Berisha. Unë shkoj në gjitha protestat që bën opozita pas Sali Berisha. Sepse se ne Berisha nuk është Berisha është shtëpi, nuk jo, Berisha është protest organizuar nga Sali Berisha dhe është një mos të bëjmë tani kot të gënjejmë, është një protest organizuar nga Sali Berisha, nga strukturat e Sali Berisha e mbështetur financiarisht po nga ky njerëz nga establishmenti i tij. Tani më vjen keq. Dhe tjetra është që nuk mundet që unë të shkoj në një protest ku në ditën që ne kemi rizuar idhujt, të shkoj, të bashkojmë atyre që adhurojnë idhuj. Do të thënë, ne protestuam në 90-ën për të hequr monumentin, këta protestojnë për ta vendosur monumentin dhe për inat amerikanëve dhe për inat të gjithë atyre armiqve që se duan, okay. Ufajza që se duan Sali Berishën. Ne protestuam në krah me amerikanët në 90-ën me mbështetjen e tyre, këta protestojnë me një frym anti-amerikane, sepse unë jam dakord me ty, jo të gjithë që janë me Berishën janë anti-amerikan. Jo të gjithë që janë me Berishën janë të korruptuar. Jo të gjithë që janë tek ne janë të ndershëm. Do të thënë, por ama un shoh linjën, frymën që krijon, trendin që jep dhe qëllimin për cilën i organizon këto. Okej. Okay. Do të thënë ka një hallin e tij personal jo, që duam anti-amerikan ofendon SPAKU-n e tjerë me radhë. Është qartë.